Ëngjëll Agaçi do të largohet nga detyra e sekretarit të përgjithshëm të Kryeministrisë. Në mbledhjen e sotme informale të ministrave, thuhet se është komunikuar se për arsye shëndetësore Ëngjëll Agaçi do të tërhiqet nga posti si sekretar i përgjithshëm i Këshillit të Ministrave. Agaçi ka mbajtur prej gati 13 vitesh këtë post, që nga ardhja e Edi Ramës në krye të qeverisë. Mësohet se në vend të tij është emëruar Elsonida Rama. Ajo ka mbajtur më parë funksione në Drejtorinë e Kodifikimit në Ministrinë e Drejtësisë. Gjithashtu shefe e re e kabinetit të kryeministrit Edi Rama është Vilma Guri, e cila më parë ka qenë drejtoreshë e Departamentit të Administratës Publike. Të dy emrat janë prezantuar gjatë takimit 5 orësh të kryeministrit Rama me anëtarët e qeverisë. Mirëpo me këtë lëvizje, apo i paraprin Edi Rama arrestimit nga SPAK të Don Agaçit të tij? Ëngjëll Agaçi, duke përdorur funksionin e sekretarit të përgjithshëm të Këshillit të Ministrave, ka ndërtuar një pushtet që shkon përtej titullit formal, duke kontrolluar administratën, duke komanduar sekretar të përgjithshëm të ministrave, duke orientuar vendimarrjen ekonomike dhe politike të qeverisë dhe duke u shndërruar në filtrin e detyrueshëm për çdo vendim që prodhon para publike, koncesione, favore apo mbrojtje politike, çka e bënte atë figurën më të rëndësishme dhe më të rrezikshme të qeverisjes Rama. Hetimet për inceneratorët e kanë vendosur Agaçin në qendër të vëmendjes së SPAK, pasi ai ka marrë pjesë drejt për drejt në proceset e miratimit të bonuseve, në kalimin e procedurave të negocimit dhe në mbështetjen politike dhe ligjore të kontratave, që sot rezultojnë objekt hetimi penal, ndërsa vetë Agaçi ka tentuar të zhvendos përgjegjësinë, duke deklaruar në komisione parlamentare se Këshilli i Ministrave nuk ka zgjedhur fituesit, një deklaratë që bie ndesh me faktin se pa firmat, orientimin dhe presionin e sekretarit të përgjithshëm, asnjë procedurë e tillë nuk do të kishte kaluar.